Përshëndetje, unë jam Neritan Alibali, pedagogi së drejtës kushtetuese. Ju jeni në një moment të rëndësishëm të jetës tuaj. Ju përzgjidhni të ardhmen tuaj. Dhe ardhmja juaj fillon nga hyrja në pragun e një universiteti. Fakulteti i Drejtësisë, Universiteti Qeliazi, shquhet për cilësinë e mësimdhënies. Ktu alternohen stafi i pedagogëve me përvojë në fushën e drejtësisë, ku marrin pjesë personalitetet shquar të drejtësisë shqiptare dhe pedagogë të rinj, të cilët kanë studiuar në universitetet më të mira të Evropës. Por jo vetëm kaq. Universiteti jon ka lidhur një sër marrëveshjesh të ndryshme me universitetet huaja në Itali, në Gjermani, në Angli, në Francë dhe në vende të tjera, ku studentët tanë kryejnë internshipet e tyre. Një nga elementet më të rëndësishëm të Universitetit Qeliazi është alternimi i mësimdhënies me praktikën mësimore. Për këtë arsye, ne kemi ndërtuar klinikën ligjore, kemi ndërtuar një sallë të vërtetë gjyqi, ku studentët luajnë profesionet e ndryshme në fushën e drejtësisë, pra bëjnë avokatin, bëjnë prokurorin, bëjnë gjykasin, bëjnë pandehorin, bëjnë dëshmitarin, një praktik e cila do ju shërbej në profesionin e tyre në jetë. Ky ishte një informacion i shkurtër për ju. Natyrisht, shpresoj që t'ju ndihmojnë. Vendimi është vetëm i juaj. Ne ju presim. Qeliazi ju pret. Miru pafshi në tetorë.